siç mund ta dini, në Shqipëri operon grupi më i madh i arkitektëve ndërkombëtar në të njëjtin vend. Dhe janë rreth 200 arkitektë ndërkombëtar që studio arkitekturë ndërkombëtare që janë të përfshirë në projektin në Shqipëri. Dhe një pjesë jo e vogël e tyre janë emrat më të mëdhenj në botë. Dhe tani të marrësh arkitekt të këtij kalibri, dhe kjo nuk i heq asnjë gjë të drejtës dhe të arkitektëve lokal dhe cili arkitekti që kur bën këtë të realizohet kjo. Jo bën këtë dhe në fund del një kub teneqe, sepse ndërtuesi bën çfarë doj me fasadën. Fasada është e drejta e çdo kujt që nuk banon në atë godin për të pasur një prezencë estetike aty ku jeton. Në radhë parë. Pastaj edhe komponentët e tjerë të fasadës që kanë të bëjnë me kursimin e energjisë, që kanë të bëjnë me të tjera aspekte. Por në radhë parë është e drejta e çdo kujt që jeton në këtë qytet ose në cilin do qytet që të ketë rreth rrotull gjëra të bukura, jo shëmtira. Kështu që nuk është një shpikje e jona, por edhe për fasadën, siç thonë dhe legjislacionet të tjera, mund të shkohet deri në konfiskim total. Deri sot, na i kanë bërë të vështira shumë gjëra sepse kanë përdorur njerëzit si puna e Hamasit për të mbrojtur veten. I kanë futur njerëzit pa certifikat përdorimi nëpër shtëpia, pa mbaruar punimet, pa vënë dhe ashensorët ndonjëherë, e të tjera, se i dinë shumë mirë shqiptarët që më dëgjojnë tani, dhe e kanë bërë të pamundur që të ndërmerren masat ekstreme që të bëhen se çfarë do konfiskosh aty. Si do ta konfiskosh kur njerëzit janë brenda?